Çka është muzika tallava? Nga vjen edhe ajo? A ka të bëjë me kulturën shqiptare? Te muzika tallava, këngëtare, dëshirat personale i shëndrojnë në këngë të personalizuara. Është improvizim i muzikës dhe tekstit në hapësira jo formale duke përfshirë ahengje, dasma dhe mbrëmje të ndryshme. Shumë kujt ky lloj muzike i sjell qejf dhe knaci, e disa të tjerëve edhe shumë të majme parash. Por çfarë thon ata të cilët e krijojnë dhe e këndojnë këtë lloj muzike, ndonjëherë të gërshetuar edhe me muzikën rome? Për të gjitha këto, ndjekim materialin e radhës. Po thuaj se çdo gjenerat e di këtë këngë, apo të paktën një herë kanë dëgjuar. Është kënduar për herë të parë nga Esma Recepova e më pas e sjellur nga shumë artistë të tjerë të muzikës rome e bullgare. Kjo këngë pasqyron më së miri hitet të kaluara së gjeneratave më të hershme. Një këngë rome e pastër dhe së dëgjuar. Elementet e kësaj muzike janë kryesisht tingujt e instrumenteve si klarineti, harmonika dhe violoncello. Ndërsa kjo këngë është sjellur për herë të parë nga Bilbili muzikës shqipe Nexhmie Pagarusha, një këngë hit e repertuarit të saj në atë kohë dhe gjithashtu edhe tani. Mora Testin është sjellur edhe më vonë nga shumë artistë të tjerë të muzikës shqipe me të vetmin qëllim që të mos humbin vlerat e muzikës sonë. Dallimi mes këtyre dy këngëve është mjaft i madh, që të dyja kanë zanafill e kultivim në kulturat e popullit përkatës. Ndërsa kjo muzikë, kujt i takon? Ja ku po vjen ajo duka ka tërme, eksplosiv i shmërde. Gjyra e ku që shumë në gjon, është e veçon, i shmendi krej. Te kalal liçti, te kalal liçan. Me kalimin e viteve, edhe shija muzikës ndryshoi. Çfarë ndodhi, askush nuk e kuptoi. Çfarë muzike është kjo? Është apo jo tallava? E dim apo nuk e dim brejardhjen? Kudo që ka shqiptar, të jemi prezente të shohim dejat e organizuara me këtë shije muzikore, vërim qartë duke vallëzuar e kënaqur të gjithë të pranishmit. Tani, momentalisht mund të flas për muzikën oriental, se disa e cilësojnë tallava, po nuk është çdo gjë tallava. Do me thonë dajnë në dy pjesë. Ndryshme, tallavaja është diçka tjetër që është ngatruar momentalisht në të gjithë Ballkanin me muzikën hip-hop. Kurse orientali është stili jon, do me thonë grupi im që e punojmë ne, dhe është bërë hit në të gjithë Ballkanin, po në stile të ndryshme. Shija muzikore është ndryshueshme, të gjithë kanë qefin e tyre, por si zanafil, ky lloj ritmi e kjo përzierje vjen nga dikund. Bazojmë shtetin Kosovë, tallavaja këtu zakonisht punohet, do me thonë kemi defa, ajo njifet në Kosovë shumë mirë, tallavaja si e punon për shemë Bekim Kumanova, supozoj një këngëtar, një kolegu tim. Tallavan ne në Shqipëri e punojmë kolash me ritmet hip-hopit, më këtu, do me thonë ka ndryshim, nuk është ritëm e pastër tallavas. Si që punohet Kosovë ose në Macedoni dhe në ndryshme të Balkanin. Muarrem Ahmeti dhe bendi i tij u zbuluan disa vite më parë në një show të transmituar në Shqipëri, dhe hovi i tyre që nisi nuk u ndal deri më sot. Publiku i kënaqur anë mban me muzikën që ata bëjnë ishin nisme e këtij trendi në vendin tonë. E së fundmi kemi këngën Të kalali shpirt nga Silva Gunbardi, Mandi dhe Dafi, një këngë që ka thyer rekordet e klikimeve në YouTube. Dhe njerëzit e kanë gjetur veten te kjo këngë e para nëpërmjet fjalëve.
E dyta, në përmjet një talentit jashtëzakonshëm që ka Mandi në Shtullës, dhe treta është As Studio, djemë të quen variantin original të këngës të Kalali Shpirt, e quen As Studio, e dërguan As Studio dhe e studio bëri një mrekulli me këtë këngë. Tene nuk është e shkuar askun si legj, mirë po të gjithë e din se sa për të pasur një hit të suksesshëm, me do e mos duhet të ketë ritmin apo refrenin në stilin rom. A kanë menduar dhe njëherë të ndryshojnë këtë rrymë, apo të mbesin të njëjtë? Se jo, mundohemi të jetë si me atë në kohës. Mundohemi që t'jabi më shumë për Shqipërinë dhe për gjithë Balkanin. Ky stil muzike, 12 vitet e fundit po bënë namin. Ata të cilët e dëgjojnë, kanë shijen e tyre, gjithashtu ata që se ndëgjojnë. E rëndësishme është këngëtarët që po këndojnë, hajrin po ja shohin e gjepat pimbushen.